great purple Urkel. You win doggy world, come and join my circle. I break down herbal till I move like a turtle. My money is green and my Porsche is turbo. In hot pursuit, come rock with Snoop. Baby's the lawyer, her body's the truth. I'm in the game for real, it pays to chill. I walk in the club and they front the bill. I'm the big dog, best be waiting. You coming with me if you stop and stare. Alan të pjesë atë të emisionit ton, do të flasim për një turne në biliardo. Po, është turne... Pas ka plët turne në... me rastin e pavarësisë. Po, ka shumë turne, mirë po këtë weekend kemi zgjedhur që ta përcjellim një sport jo të popularizuar. Po, mendoj është i popularizuar, mirë po para luftës ka qenë sport i podrumeve dhe jo i ka pasur një jeshi jo të mirë. Mirë po tani me njerëz të cilët po punojnë edhe po zhvillojnë aktivitete, ka ndodhur që të jetë turneu i 30 me radhë dhe i dyti për pavarësinë e Kosovës në Biliardo Shooters këtu në Prishtinë tek Lagja Santeja. Kështu që kanë qenë pjesëmarrës 25 antar apo lojtar nga të gjitha komunat e Kosovës, po ashtu edhe ka rezultuar që vendin e parë, dytë dhe tretë të shpërblejnë, kështu që mujmë e pak se kush janë këta dhe si ka ndodhur gjithë ky turne. Ata shohim turneun e biliardos në Prishtinë. Dikur imazhi që paraqiste një vend ku zhvilloi loja e biliardit nuk ishte as i pranueshëm për të gjithë. Mirë po që nga pas lufta nuk është vetëm hobi. Biliardo tani më ka dhe klubet e gatshme që së bashku me antarët e vetë po synon të themeloj federatën e saj. Vendi i cili sterron të gjithë këta pasionant të kësaj loje është adekuat dhe i përshtatshëm për të zhvilluar turne jo vetëm lokal, por edhe ata rajonal. Nën organizimin e Biliardo Shooters, ky është edhe turneu i 30 me radhë. Ky turneu është i 30 me radhë, por kështu për pavarësi të Kosovës është i dyti, që janë kënaqur shumë me lojtarët që vinë nga gjitha vendet e Kosovës. Shpërblime ka deri në vendin e katërt, shpërblimet janë faktikisht me përqindje sa pare mbledhen, qaq përqindje vendi i parë ka 14%, vendi i dytë 20%, vendi 3 dhe i 4 që logaritet si vendi 3 dhe i 4. Vendi 3, 2 vendet, 3 aje për shpërblimi, është 20%. Precizitet dhe koncentrim është krejt që ka ju duhet të gjithë këtyre pjesëmarrësve në këtë turnej. Një numër nga 25 lojtarë të cilët sfiduan njëri tjetrin për të arritur në fund tek 3 vendet e para e që dolën të jenë shumë të mundimshme. Nga të gjithë pjesëmarrësit, një dolje të jetë fitues me të filluar, pasi që mban epitetin si lojtari më i ri i turneut. Pasioni i tij i madh për biliardën e ka shtyrë që të sfidoj veten edhe me gjeneratat e mëdha. Jam shumë i njohur që po marr pjesë në turnirin e dytë të pavarësisë, edhe pse majoria po ka lënë shumë mirë. Në një turnej të tillë, secili lojtar duhet të fitojë 8 ndeshje ndaj kundërshtarit për të arritur kalimin në fazën tjetër. Derisa fituesit rreshtoheshin në anën e tyre, gara fillonte të bëhej edhe më e rëndësishme. Në fundoli, që nga të gjithë, më i mirë të jetë Labinot Markaj, kurse në vendin e dytë, arriti Nel Duli, si dhe vendin e tretë ndanë, Faton Bajgora dhe Faton Karoli. Kjo është pra turneu në biliardo. So pismas e patë? 25. 25 pismas. Një shumë vendi mirë, duke kë... Po, vendi është shumë adekuat, po ashtu ka në këtë vend, në këtë biliardo,
që quhet Shooters, kanë qenë edhe të mbajtur edhe disa turnej ballkanik, po ashtu ka pasur pjesëmarrës nga vende të ndryshme që do të vazhdohet të punohet në këtë sistem, pasi që pretendojnë që në këtë vit, domethënë edhe ta themelojnë Federatën e Biljardës në Kosovë dhe të marrin pjesë edhe në garat ndërkombëtare. Dhe të ftojnë ata që të marrin pjesë. Ky klubi Shooters, të më thonë biljardës, këtu gjatë ditëve të javës mundet gjithkohë më shkuat. Po, domethënë vendi është i hapur për të gjithë, mirë po zakonisht në weekend janë mbahen turne të zakonshëm, domethënë çdo weekend ka një turne, kështu që janë disa klube domethënë të cilat edhe ushtrojnë aktivitetin e tyre në këtë biljard, pasi që është shumë adekuat dhe ka tavolina të shumta të cilat nuk e pengojnë njëra tjetrën. Dhe mendojnë që ta përhapin dhe ta bëjnë më të madh dhe më masiv këtë sport. Mirë shumë, kjo është pra klubi Shooters, e tash në blokun e shënimit në vërtet, do të flasim e për një turnir tjetër, që është një sport tjetër që nuk është shumë i popularizum, është më i rrallë, do të flasim për bowling. Bowling. Apo me birila, që që thojnë shqip, që është të diska më duket. Po, unë nuk e dhe shes. Na bithojnë bowling, edhe me birila. E tash është koha për mësafirin e ditës, e kemi këtu Visar Mulliqin, do të flasim për ekspozitën e sëntme në Galerinë Kombëtare të Kosovës.